shpirt. Tash na vjen rrallë ku anë klipe, po kur janë jashtë pikën, apo du me përgëzu. Torrent. Përshëndetje Torrent. Hajde, hajde ulu këtu pranë meje. Thuj, si po ndihesh fillimisht? Si po ndihesh që u kryni punë e madhe për cilën ke punu gjatë? Definitivisht Adeline s'kon ndjen më të mirë. Sidomos, ti vetë ki pasion diçka, dhe një fërsi femën që je flak mas pasionit, që ta dhe je ku je e din që fëndinja. Falimderit shumë, shumë falimderit. Ajo, kur të gjohet konga kur për një me, se vrejhet a ura njerëzve kur për një me pëlqenë diçka, që ju kanë gjetë diçka, është definitivisht seni mirë. Unë thash, ja që të pikën kur na vjen me konga dhe klipe, sepse realisht përkushtohesh, punon shumë për se cilin detaj. Dhe kështu si përfundim, sa je ti e lumtur, sa je ti e përmbushur me krejt që ka u bo, edhe ndoshta a u pasqyru mjaftushëm krejt vizion e jëtë sa i përket këti projekte? Sa i përket projektit, si projekti parë, po, gjithë qka që na kena dorë, faktikisht është realizu. Po kështu në general, nuk po mojme thonë që jam e përmbushëm, se qatë shumë po presim e bo projekte treja, alomat mira, alomat bukra, qatëherë pëllu me folë për këtë përmbushën generale. Tash mu po më intereson me dit, një person që e ka një zotë mrekullushëm, një person, unë me Teutën kemi qenë kolege dhe soherë kemi qenë atë stresin ose diçka, Teut këndona një kongë, një zotë ka që fantastik, pëse dhe tash ka prit për me publiku një videoklip, ta mamë profesional që është kohi edhe një kongë të tilë. Po, nuk e di, ma shumë ka qenë problemi dhe risa kemi definu një zhonër caktun, edhe shije personale. Në bëllon, qëtuja kemi lonë krejt atë halin e ma, dhe ma me energjit mirë arretë me bo diqka që për në me, unë djeva dhe unë e mirë, unë djeva safe, a vete diqka që javlenë. Qysh e gjete, ndoshta qka ti po dojnë, ku ti po t'lash zhamra? Spari, kontaktu me Big Deal Records, jonë seriosisht super djemë, super ekip, krej që është nevojit, duko një takim dykon. Një takim 40 minut sa me diskutu qatë shpet e kam ble shien, e kam ble mesajën, e kam ble ndikimin që a ju do është me kryu, sa që s'ma ka morë menja, me thonë drejten, asë pritëshmërit si këm pas. Edhe second session, takimin e rodhës, kër i kam prezentu, edhe ka fillu konga, e demoja që kam ponu me krejt bisedës që kena folë, adin kurve që den që është e jodja, vishë këmë, stop it që kjo është, stop it bojnë, stop it që bëjmë fund, I love it. Okej, nice, po mjë mirë që paske ndjek shtu me herë të parë, por edhe kogja eksperimentale dukesh edhe mënyrën e paracitjes në videoklip. Shumë, e vërtit. Dishush një te utë, ndoshta që na nuk e kemi njoftë, ma herë, ta mundet me thonë kështu. E vërtet, kemi të ndu, dyqysh me tri skena qëllimisht total të ndryshme, me tri karakteri total të ndryshme, bo me ndërlidhjen me kronologjisa i përket kongës edhe instrumentarit edhe levizjeve. Jo ka qenë ideja akrit montajës, po tri karakteri të ndryshme. Thjeshtë, u kanë eksperimentale në atë aspekti me ditë sa shumë më nëshme fit me qka i të dash me prezentu. Njona është ma natural, është ma vikings, një skenë është ma power, ma eron, një skenë është ma future, tri karaktere që s'ka të bëj me njona tjetër. Kretë kjo me idejnë që ju ka pëlqy hajalve, se ta është vash. Realisht që ju ka pëlqy, nëse ju ka pëlqy, se ju s'ka dyshim, sepse u po edhe prej shpërndarjeve të shumëta të njerëzve të cilët e kanë shpërndo kongëve. Gjdo njeri që e ka dëgju, e ka shpërndo, falemderit, të ke qenë një opritynë dhe falemderit. Dhe unë po du me ditë që është ka bo me undy kë fakt që pas kanë qenë ka shumë njerëz që të kanë pritë për me arme një kongë. Në qëtë aspekt, jo shumë, se me thonë drejtën, presjone gjdo individi, si në rrethë, si në familje, si në shoqni, si në kolegë, a përdi që mere seriosisht edhe bëdi qka, ka qenë kështu i shtrim ko, dhe të në kohen. A ma në asë kemi bokur, kështu e kam pritë faktikisht. Ajo përgëzimi më shumë ka qenë bravo që ma në fund, dhe më thonë në qëtë aspekt. Po tash, Teut, po du me dit, qysh e ke gjithë mesin mes dy pasioneve të tua? Aden që dalojnë shumë, tash këparimesh me njëra tjetërë, në? E vërtet, ekstreme vërtet, jonë dy sfera total të ndryshme, ama it's all about perspective, dhe në pej pozitës të emi, akom gjithë një pikt përbashkë. Me një farforme të aktune, dyat jo në artë. Êshtë që me vërtet? Dhe më thonë, të prezentimi lojme vetë, jeshtë jo me dashurune në... Jo me dashërune në kimin me kamerën, në mimikat, në është një logik tjetër, një analiz tjetër që ti e bëtë pa mundrën me arritë dhe e bëndë the best you can gjdo të ditë, gjdo edicion që e ki. është e pashmangshme, dhe gjush me të figurë, edhe sus, nuk mund është me hekë dorë më prej saj.
po edhe muzika, dishu shtjesht i shosi role, on, off. Mm-hmm. Edhe që ato që e bo, që ato e bën on. Mm-hmm. Nuk e di sa... nuk e di sa mërët me qenë e pranushme për audiencën, për publikun, kjo, mm-hmm. po... Prej pozitës të janë shumë mirë. Jo, në fakt, nëse i menagjën, nëse ti i menagjën mirë, atëherë publiku veç mundet me shiju, pikrish. Se cilën performancë, aty ku të pëlqen më shumë. Por, bravo, Adelinje... You know what I'm talking. Sigurisht që po, realisht kjo është, ku të pëlqen që aty mundet me ndjek. Amo, jemi edhe në rrjetet sociale dhe sigurisht tash të shohem në për TikTok, në Instagram, në Facebook, po ndoshta në dy të parat je edhe më aktive. Mm-hmm. Të kemi parë që e kishë ju gjithmonë edhe para lajmeve, kishë ju këndime. Ndoshta stresin, po më duke të ke largu në këtë formë. Pikërisht, mui me quajt lirisht mekanizëm mbrojtës në këtë aspekt. Nëse kom pas stres për një sen caktun, sa i për këtë seriozitetit lajmeve, e kom kamuflu me muzikë. Mm-hmm. Por qëta prej buzitës tem shkojnë shumë mirë të dyja. Plotso njona tjetrën. Tha që je duke punu shumë, po shpresoj që tash s'ke mund dalë, do të thotë është hapi i parë që e ke bë për mi me pasu të tjerët. Tu është edhe qëllimi. Pastaj çka konkretisht je duke mendu? Projekt muzikor. Ku po e shë vetën në këtë tregun muzikor shqiptar përgjithsisht? Që me përmbledhë më një farë totale, unë thjesht i kom premtu vetës që enjoy the journey, shijoje, mm-hmm. Nuk po më intereson ku përfundon, apo kupton, kur e bën me dashni dhe e bën fillimisht ti mund je happy, mënoj që qajo, qajo mm-hmm. edhe, qajo au reflektoje, energjia sërena dhe linë. A mua me gjitha të të njoftë ty, unë e di që i ki planet e shtrira tashma edhe po, e din se që shkeme funksionu. Me projekte muzikore pa tjetër, dhe më thonë, trodhës vesh përpresim prej një periude kohore, tre mujtë arshme, vesh me u lansu tekstet, gjithë shka një, po punojmë gjdo dit, veç kam e të me detajet e fundit, konceptet, temat, qa po, qka po përfolim, qka po zhvillojmë, krej qëto sërë. Êshtë kjo stili që dorë me vazhdu? A këtu nuk mëj me premtu, se e di sa eksperimentu se jom. Adi, qka do që ndjena rahat me bo, nuk kom diqka të caktume. Për ndryshe, Teuta është shumë e veçantë edhe në tekste, edhe në mënyrën se si zgjedh me indje dhe me interpretu gjërat. Tekst për ndonjë kong, ke diqka gati, ndonjë tekst caktum që kështë dasht me bo një kong që kemi me ndë gjuna pastaj? Tekste po, tekste kemi shdo dit faktikisht, na që unë personalisht i shkru, i shdo kot lirë, i shdo, kur nuk jetë bo diqka, me telefoni, në ose dhe shkru në diqka. Tash me kombinime caktum, me qka të pëlqen, qka së pëlqen, me qa thash ma erët, një mesaj, qa po dhe me përqu, to ketë për presi me i grumbullu. Për ndryshe kemi bo dhe një kong tjetër, kemi bo me një Bombers Music, është producent i Islandës. Pikrisht ashtë është një kongë që s'ko të bëj, me kongë në parë, me zhëndri në parë, po still është shumë e bukur, është artë në vete. Po prapë edhe me bashkëpunëtor të vendas, me shqiptarë, kosovarë, me gjithë shka këto, jemi të vazhdu me botë njëti në senë. Dhe u të njëmë shumë, sinqerisht po ndina shumë e lumëtur që veç e ke fillu, ndërshta një pasion, një ndërtoane shumë të madhe me realizu, edhe unë e di që suksesi s'ka me të mungu, për këto jam shumë e bindun. Adelin, falemderit, ta urojt njëtën prej shpirtit se ju dizumit. Shumë, e dashur që ke qenë sot në studio. Falemderit shumë edhe për te, ke më se knatësi e shijova. Po e ndëgjojmë këngën e fundit nga Florente, po e shijojmë të dyja bashkë. Hajde, Florent. You took my breath away. I knew your name was trouble, but my heart got in the way. Couldn't stop myself from reaching out. I could not turn away. I don't even know your name. I can't leave you alone. Running round in circles like a dog without a bone. I know you gave me pain, baby, but I just can't let go. So give me all your love tonight. Give me all your love tonight. I'll do anything you want. Just give me all of your loving tonight. Mm. I work hard every day to love and treat you right. Rock you in the morning and roll you in the night.
any way you want, baby. I'm gonna prove my love for you. So give me all your love tonight. Give me all your loving tonight. I'll do anything you want, just give me all of your loving tonight. So give me all your love tonight. Give me all of your loving tonight. I'll do anything you want, just give me all of your loving tonight. So give me all your love tonight. Give me all your loving tonight. I'll do anything you want, just give me all of your loving tonight. Haideți să rântenați, vorbim în haide să nu se ta duion șoche șoce că prei mati, mati, mati. Para se une mei një ofre ale shtatë. Pai ndire çum që na keni ndjekur edhe këtë javë. Takohemi të hanën, miru pafshëm. Ciao, ciao.